Qeveria ka planifikuar zëvendësimin e SHÇBA-s në Ministrinë e Brendshme me një strukturë të re mbikëqyrjeje dhe kontrolli për punonjësit e policisë dhe gardës së Republikës, riorganizimin e strukturës së re me më shumë kompetenca hetimi, vëzhgimi e ndëshkimi ndaj punonjësve të policisë, ekspertët e policisë lidhin me fushatën elektorale dhe zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Ish-drejtori i policisë Arben Hajdarmataj thotë se qeveria po tenton të shtojë ndikimin ndaj efektivëve të policisë. Kompetencat e tij kanë qenë thjesht mbi trupin policor dhe mbi gardën e Republikës, do thotë në këto dy struktura. Tani, me sa shifet, politika duhet të ndikojë drejt për drejti dhe ta vejë këtë Ministrinë e Brendshme në ndikimin politik. E gjithë kjo loj bohet kryesisht për para zgjedhjeve. Si pas Hajdarmataj, struktura e re pritet të ndikojë në punën e përdiqme, pasi mund të konsiderohet si form presioni ndaj efektive. Një nga argumentet e relacionit që shoqëron projektin për strukturën e re është edhe mungesa e performancës nga SHÇBA, por për Hajdarmataj, shkak i rezultateve të dobta kanë qenë pengesat e krijuara nga politika. Unë nuk mendoj që s'ka pas mundësi praktike që SHÇBA-ja të bëj goditje, bëj edhe presion me i vunë në ndikimin e saja, me i drejtu ose me i kanalizu ose mas interesave të saja, ose mas objektiva ose direktiva që mund t'japi ministri. Agencia e mbikëqyrjes policore do t'jetë në varësi të drejt për drejt të ministrit të brendshëm dhe do t'ketë drejtorinë e përgjithshme, e cila organizohet në nivel departamenti, drejtorie, sektori dhe seksioni si pas objektit të veprimtarisë. Struktura dhe organika e agjencisë do të përcaktohet me urdhër të kryeministrit me propozim të ministrit të brendshëm, ndërsa kreu i agjencisë emërohet nga kreu i qeverisë me propozim të ministrit.